Чуем да не хто уштрип. Кате ти ми во огнини трекерчи кен дрејте, доле тор бал кен не 30 град. Да ешти 1 сантиметр идиот. Периметри трекерчи тащ. А. Не плюс ранје треши сантиметр. Б. 2 плюс ранје треши. С. 3 плюс ранје треши. А по Д. 4 минус ранје треши сантиметр. Ми, то сделим. Не да знам се кој е што трекерчи кен дрејта А, Б, С. Кенди С, ешти кенди и дрејта. Кенди А, ешти 30 града. Катети, кенди оле пробал кенди 30 града, ешти 1 сантиметр. Прав. Кенди А, што им диса тоа дана, ешти 30 град. Кенди С, ешти 30 град. Бцаја 1 сантиметр. Јаде карковете јаде периметри. Таја, барас. Периметр еште шума ето тре бринде. Про АБ. АБ. Плюс БЦ. Плюс АЦ. Кео карковете? Саја еште кео. Мир, таз јаде. Про БЦ не хеми тада. Gjim tani abe. Djet që në trekenqin kënë drejtë, kateti që ndodhet për balë kërëni 30 grad është sa gjusë ma hipotenuzë. Do me thënë bëtësaja është sa një dyta abes. Pra bëtësaja është e barabart me abem i dy. Një dyta abes. Kateti që ndodhet në trekenqin kënë drejtë, kateti që ndodhet për balë kërëni 30 grad është sa gjusë ma hipotenuzë. Që këtu, nëzirim që AB-ja barës me 2 BC. 2 fishin e BC-s. Tani BC-në kemi një, kështu që AB-ja do dalë me barabar 2 her 1 dhe barës me 2 cm. U gjendë dhe AB-ja. Pra BC-në kemi një, gjendëm dhe AB-në 2, tani në kam betur AC-ja. AC-në mu të gjendë me teoremën e Pitagorës. Pra në trekenqin a bëca, me kesh treken dhe shkëndrejtës, batojmë teoremën e Pitagorës. Dhe kemi kjo AC-ja në 4 orë. Eshte barabart me AB në 4 orë. Minus bëca në 4 orë. Pra 4 orë i njeri katet, eshte barabart me 4 orë i me hipotenuzës, minus 4 orë i me katet i tjetë. Që këtu në gjerim, AC-ja në 4 orë barës. A bëni kemi 2, sa po e gjetë. Atere 2 në 4 orë, minus bëcene kemi 1, 1 në 4 orë. Atere 2 në 4 orë për 4, minus 1, bëjmë 3. Pra vetë AC-ja, barës rrënë 4 orë e 3 shqitë. Atere perimetri, përja, do tjetë. A bëthëm, plus BC, plus AC. Pra AB në kishim 2, plus BC në kishim 1, edhe plus rrënjë 4 orë e 3 shqitë gjithëm këtë tjetën. Atere 2 plus 1 bëjnë 3, 3 plus rrënjë 4 orë e 3 shqitë. Ky është një numër irracional, 3 shqitë është racional, kurse rrënjë 4 orë e 3 shqitë është irracional. Shumë e një racionali me një racional, na e për numër irracional. Pra, nga alternativa, ne do të arkojmë alternativën C. Kaj, kishim edhe në lidhje me këtë ushtrim.